Zbulohet një skaf në Sarandë, policia është vjedhur në Greqi, u nxorr nga deti me vinç. Policia e Sarandës prej më shumë se 24 orësh po vjon operacionin dhe hetimet për të identifikuar dhe kapur autorët e vjedhjes së një skafi në brigjet greke. Dyshohet se mjeti i lundrues është vjedhur në zonën e Igumenicës dhe pas informacioneve të siguruara në rrugë operative ai është gjetur në territorin shqiptar. Skafi është lokalizuar dhe sekuestruar në fshatin 6 të Sarandës, ku ishte transportuar me kamion pas ishte nxjerrë më parë nga deti me ndihmën e një vinxhi. Sipas burimeve policore, është identifikuar dhe ndaluar drejtuesi i vinxhit shtetës JD, banues në fshatin 6. Hetimet vijojnë me intensitet për të zbardhur plotësisht rrethanat dhe për të dokumentuar në mënyrë të plotë të ngjarje.